Me rreshtje debore, era të forta dhe temperatura deri në minus 1 gradë Celsius është zhuar ditën e sotme me qarku i Leshës. Në fakt, kjo është debora e parë për këtë vit për Leshën. Bërësia e debores i dha një pamje krejt tjetër qytetit, por nuk munguan edhe situatat e vështira. Sipas informacioneve, është vështirësuar situata nga rreshtjet e debores dhe erat e forta në qarku në Leshës. Janë krijuar vështirësi në aksin Lezhë-Mamurras dhe Lezhë-Shkodër. Bashkia Leshës u ka bërë thirrje të gjithë drejtuesve të automjeteve të përdorin zinxhir në aksin Lezhë-Kallmesi dhe në lagjen e spitalit. Vështirësi paraqiten edhe në rrugët e tjera të qytetit, por edhe të fshatrave të Leshës. Deri në këto momente nuk ka ndërhyr asnjë bor pastruese për të larguar dëboren nga rruga. Situata është paraqitur problematike pasi në disa raste ka patur edhe dalje të automjeteve nga rruga, patmirësisht pa pasoja në njerëz.